u ka një rast para një vite, një vite gjys, mas ndeshës rrugës për shpe. Për shpe, do po, thotë për Kosovë? Jo, jo, për shpe në Banesë. Për i Bazelit e shpia, do më thonë, okej. Edhe në Gjermani e këm pas ndeshën edhe këm dashë me shku në Zvicër të familja jam. Aha, okej. Okay. Edhe e këm pas ndeshët kjerit, ku ja lëmdu kaq që om kanë thonë që kur mas kom e mujtë me boksu. Kam thonë mjekët? Po, edhe senet që janë normale, si janë kanë më normale për mu, mu më ka la baba jenë një farkove, s'ku mujtë as vetë mu la, ushqime ma bëjke nana jenë, om një majke edhe me hangër ka njerë, pëse për një me jam kanë invalid, me thonë pakës, një farkove, pëse për një me s'ku mujtë sen me bë vetë. Prej eksidentit? Po. Bëtë fjallë për një vit e gjysë? Po. Edhe atjetana për një me edhe mjekët më kanë thonë, këmë shku të shumica specialista, më kanë thonë jo me boksu kry. Qa muj me bo që apet këta senet që janë normale, muj me ti normalizu, ata nashta ka shanca, ama për me boksu haroje. E për mu kanë dishka shumë fështirë, pëse halosu në kry të kejt amanetin që shku më dasht me kry. Edhe masi që më kanë thonë që shto, masi qa shmujve, ja kom njës pivetit me bëha për trening, s'kom ku dzu, e kur kom shkua për të kontrol të na, të qysh që ka shkru zoti, më kanë thonë mjek, që ke bëha, thash pëse? Tha, po, tu kanë përmisu senet, je bëha, tu kanë përmisu këtë senet, thash po, kom bëha trening, thash qysh ke bëha trening, thash po, kom bëha, po, tha, po, s'ke ku dzu, thash po, që kam me hup ma, senet që janë kanë për mu, ma rëndësishme me keni marveq, të na tha, në mjek, ane atin shka, trenata dhe 2-3 javë apet. Ta në anë, okej, okay, këmë thonë, ja këmë njësë apet së tërvitë. Ja. Kur këmë shku mas 3 javë apet, më ka thonë, apet u përmisu ma shumë. E ta në e kena pas apet një farë kohë, 2-3 mujë, që shto, mas 3 mujëve më ka thonë, eres se di qysh, po mund është apet më rej. Kur më ka thonë që shto, mas 3 javë e këmë marë për me qënë e parë. Bravo. E kom pranu direkt. Wow. Edhe ke fitu. Edhe kom fitu me në. Bravo. Ah, bravo, bravo. Bravo. Pa interesant, e? Shumë interesant. Kur thot ai lart këta post. E sot, ka të 2 vjetë ma vonë, thamë, sani maj mirë një që am ka ndodhë, kom kjo deshja. Pse mi ka qelë cytë për shumë mica sana. Boksen e kom marrë dhe terma serios. I kom pa njerës rreth tam që kom menu që ata kom mu kanë gjdarë me mu. Që e këmë pa, janë largu mas ndeshës. Tana, e pasha që fund fundit janë vetë, veç me familje. Pas këmë su shumë gjona për i kësëndis. Po, këmë su shumë kur sana. Kur thu u largun, që do thotë, shëshria jote? Po. U largun? Po. Edhe do antartë familjes. Edhe antartë familjes po, u largun? Veç prind edhe motrat e mija, më kanë ejtë. Kanë ejtë afer. Edhe, mi ka qejtë sytë për shumë mica sene, pëse unë jam ka njane që për shok që shka këmë ba. E tana e këmë pa që fund fundit, vetje. Vetje. Shumë interesant. S'ka në ardhë me të vizitu, s'ka në ardhë me të vizitu. Shka u kanë, për mu pakës e fështirë, për balë spitalit temë u kanë një restoran, që gati shumë mica njerëzve shkojnë, që jetojnë bazela tje me hangër. Edhe isha isha pi gjami temë kjerët e shokve, po asë njërë se me keme në vizitu. Kër e kanë spital? Po, edhe kër e kumë pakë e cenë, kumë thonë, ona pet ka mu këthin ring. Edhe e këmë këshirë babë më temë, pëse atje e ka najme më spitali, e këmë thonë, një besë e ki, që onë e këmë këthi apet në rengë. Ta na këtë thaj, ka hajpë se bëhet, i këmë thonë, jo, onë e këmë këthi në rengë apet. Edhe, qështë të bëhet, ta na.